Edhe këtë shtunë do të njeni me më të reja të showbizit vendor. Kalashi flet për jetën e saj në jetimore dhe planet për të ardhmen. Historia e Getinjës përmes tatuazheve në trupin e tij. Genci flet për karrierën, jetën private dhe raportet me ish bashkëshortën. Kush nga estrada ja qëllon me veshje e kushet e prën si pas Linda Morinës dhe Ana Kabashi. Momentet intime të rëpereve shqiptare, rastet kur janë zënë me femra. Kush po vjen me projektit të reja, kë ka zbukuruar shtatzania dhe cili është reperi që po pregadit dokumentar rreth jetës e ti. Këto dhe shumë të tjera, këtë shtunë vetëm në Express Rose.